Bota mund të kursejë rreth 12 trilion dollar deri në vitin 2050 përmes kalimit nga lëndët djegëse fosile në burimet e rinovueshme të energjisë, bazuar kjo në llogaritjet e një studimi të fundit të përgatitur nga Universiteti i Oksfordit. Çmimet e gazit natyror janë rritur gjatë kësaj periudhe për shkak të shqetësimeve në rritje për furnizimet me energji. Megjithatë, studiuesit thonë se kalimi në energjinë e gjelbër tani është edhe ekonomikisht qëndrueshëm për shkak të uljes së kostos së burimeve të rinovueshme të energjisë. Përmirësimet e vazhdueshme në teknologji kanë rezultuar në rënjen e kostos së energjisë diellore dhe të erës me një normë që i afrohet 10% në vit. Gjetjet e raportit bazohen në një ekzaminim të të dhënave historike mbi çmimet e burimeve të rinovueshme të energjisë dhe lëndëve djegëse fosile, si dhe në modele që parashikojnë ndryshimet e tyre të mundshme në të ardhmen. Duke parë çmimet historike të karburanteve fosile gjatë 100 viteve deri në vitin 2020, studimi zbuloi se kur inflacioni dhe paqëndrueshmëria e tregut merren parasysh, kostot nuk kanë ndryshuar shumë. Sa i përket burimeve të rinovueshme të energjisë që ekzistojnë në këtë formë vetëm në dekadat e fundit, të dhënat historike janë më të pakta. Por në atë kohë, përmirësimet e vazhdueshme të teknologjisë kanë rezultuar në rënjen e shpejtë të kostos e energjisë diellore dhe të erës me një normë që i afrohet 10% në vit. Duke aplikuar modele që përdorin të dhëna për investimet e mëdha dhe ekonomitë e shkallës që kanë bërë më të lira teknologji të tjera të ngjashme, studimi arrin në përfundimin se kosto e energjisë rinovueshme do të vazhdojë të bjerë. Energjia e erës dhe ajo diellore janë tashmë opsioni më i lirë për projektet e reja të energjisë, por mbeten ende pyetjet se si të ruhet më së miri energjia, por gjithashtu të sigurohet që rrjeti të jetë i balancuar kur ndryshimet e modit çojnë në gjenerim më të ulët të burimeve të rinovueshme të energjisë. Në Britani, në vitin 2019, sekretari i thesarit Philip Hammond flersoi se kosto e rritjes së qëllimit të emetimeve zero të dioksidit të karbonit deri në vitin 2050 do të kalonte 1 trilion pound. Në raportin e përgatitur nga Universiteti i Oksfordit, thuhet se kostot janë mbivlerësuar dhe kanë vepruar si pengesë për realizimin e investimeve. Sipas raportit, parashikimet e panelit ndërqeveritar për ndryshimet klimatike që vlerësojnë se përpjekja për të mbajtur rritjen e temperaturës së planetit në 2 gradë Celsius do të sjellë humbje të prodhimit të brendshëm bruto botëror, ishin shumë pesimiste. Tranzicioni në energjinë rinovueshme ka të ngjarë të ketë përfitime neto ekonomike, përfundojnë autorët e studimit të Oxford.